nuk do ta lirim të na ikte 2019-a pa bërë një retrospektive dhe të të gjitha lajmeve roz, të ashtu quajtura të faktën, gjithçka ndodh me personazhet më të dashur, më pak të dashur, shumë të dashur, pak të dashur, çon cika. Me tre të dashur. Të showbizit edhe pa diskutim që titujt kryesor që na kanë shoqëruar përgjatë 2019-s kanë qenë mbi divorcet shumëta, mbi martesat shumëta, mbi lindje fëmijësh të shumëta që janë sigurisht lajme shumë të bukura. E pa diskutim që për t'i përmbledhur të gjitha ato emrat që e bën më të bukur lajmin, qoftë një divorci, qoftë një dashurie të re, qoftë një dasme të re apo edhe një bebi të ri që vjen në jetë, ne kemi ftuar sot në Wake Up the one and only për këtë punë. Ervin Kurti, mirëmëngjes, mirë se na erdhe. Më thon drejt, ndoshta mos jeni normal. Po më tani të studioj on këtu je on. E kemi dhe Rado Xhanë këtu. E lëm këtu. Po mund të dëgjoj, harrove të përmendesh dhe atë që kanë dëmë të gjeni Shazam. Sa ata mundi di. O sheshe. E nisim nga këta. Jo, kush do jesh Shazam në 2020? Jam aty po që janë në muajin e tretë dhe nuk më lejo ti them. Kështu që të kaloj muajin rrezikut i tretë dhe pastaj do vi unë t'ju atë. Jo, mendova mos kanë edhe ndonjë siguri për darkën e ndryrimit të viteve, çfarë planesh kanë edhe sa do shënojnë gol për 2020. Mund të shënojnë edhe një anë të 2020. Shumica janë për koncerte, sa i takon pjesa e artit, këngëtarëve, muzikantëve. Pjesa tjetër pastaj mund të jenë në organizime të tjera, në Brunei, atje në Kosovë. Në përfush duke luajtur futboll. Jo, jo, i bie me topa bore. E kuptoj. Mirë, Ervin, do ta nisim bashk me divorcet, si mendon? Po ta nisim me atë që me tek çjet që kem të të bukur. Po dëgjoj, divorci nuk mund të quhet i keq në momentin që merret vendimi me dy parë, pas erëm që fillim. Pa diskutim, jam shumë dakord. Po, kanë qenë ca divorce të bushme. Nora Istrefi, Robert Berisha, Arbana Osmani, Ardit Kero, Rudina Dembace, Aleksandër Varfaj, Loredana dhe Mozik, Stresi dhe Kesri, Rovena Dilo dhe balerini Elton Merja që patën një lidhje gjatë bashkëtese, reperi Ferru dhe modelja Arbenita Ismaili, që duhet se këta Adanas dhan se morën. Po gjithashtu janë. Jo, por Robertin dhe Norën e ti. Robertin dhe Norën kanë qenë shumë vite të martuar, madje kanë bërë një dasëm shumë të bukur. Po. Norën atë ditë u vënë një orë gjysmë. Ka të një Robert. Më thua një nuse që nuk është vënuar më pak se jo, Nora është vërtet, është vënuar vërtet. Okay. Kështu që Roberti që aty tha, haj, paska me dy mendje. Jo, jo, thjesht e ka natyrë Nora. Për shkakun Nora si shkruaj sot përgjigjet mbas dy ditësh, po jo se e ka personalisht me mua, e ka natyrën e saj. Tani ti po na nxjerr në pa arsyen e divorcit, që të më thënë. Jo, po nxjerr në pa, që ata janë divorcuar dhe gjithë showbizi dhe gjithë fansat janë shqetësuar saqë. Është vërtet. Ngritën edhe një grup, nuk e di, a ishte vërtet apo jo ky grupi në Facebook. Le të bëhemi sa veta që ata të bashkë Njimi veta që të mos ndahet Nora dhe Roberti. Po ishte një çift shumë i bukur me shumë. Po, pra, se këtu do e dilja. Bukuria është pushtet social, ju e dini shumë mirë. Edhe fakti që edhe njëri dhe tjetrin ishin aktiv, skandali nuk kanë pasur. Ai se kemi arruar ta shkruajmë këtë çiftin tonë. Të ndarja po do t'ja pyesja më vonë. Po e zbulon. Ti vetëm nisi të më shpëtoni. Ajo foto me atë kapuçin e zi, te ishte. Sa kemi dhënë për çfarë flet? Tregoj më vonë. Nora dhe Roberti, Nora ka preferuar të hesh, ndërsa Roberti ka dalë disa herë dhe ka thënë që jo atë deklaratën e kanë pasur të vërtet, pastaj nuk është e vërtetë që janë. Ugla ka thënë i ziu, po nuk e ka lënë showbizi që ti bjerë në tokë asnjë koment. Gjithsesi, ai sakoj që ka suportuar Norën me këngën e re Ana me Gjikon dhe Nora ka suportuar Roberti në festivalin e fund vitit, tregon që mes tyre kanë një lloj mirëkuptimi mbase për hir të vajzës. E kanë shprehur. Po, pa diskutim. Roberti është shumë qytetar dhe kur takova on para 2-3 ditësh i thashë unë bravo të qof për qytetarinë që po ndjek. Po zemrat nuk kanë sepse secili tha vazhdon gjërat e veta, po nuk ma definoj nëse janë divorcuar zyrtarisht ose jo. Më tha që janë ato që kam thënë në ekran, nuk e ka më të tutje. E kuptuam, shkojmë tek Arbana Osmani dhe Ardit Kero që dim shumë që janë divorcuar sepse Arbana. Absolut, më tepër merremi që Arbana herë pas divorcit ishte në një marrëdhënie dashurie, po, në një romantë të re që tash më bashkëton. Më të lumtura me regjizorin e duat e duhet lumtur, me Eduard Grishajn. Unë i kam takuar bashkë tek një film i shkurtër që ka bërë Eduard Grishaj para disa muajsh. Gjyshja. Ke gjyshja, Eri Arbana, u takuan se donin të dinin se si ishte filmi, edhe unë i thash ju që keni realisht dashuruar. Edhe juve ju shkëlqejnë. Se kishte dyshime Marvin. Jo, jo, se ka shumë që thonë jemi dashuruar dhe nuk e transmetojnë. Ato e transmetojnë Arbana në foto, jashtëzakonisht e bukur. Domethënë del gjithë dritë. Kështu që ajo po përjeton realisht dhe jam shumë i lumtur që ajo po përjeton ditët më bukura. Edhe Eduard janë se janë të dy çift. Japin dashurinë njëri tjetrit. Rudina Dembace dhe Aleksandër Varfaj. Edhe Rudina u tha fillimisht se nuk u nda, erdhi në Wake Up, tha u ndava, pas disa ditësh, pas disa javësh nxori foton me Aleksandrin në story dhe tha goca tha, mirë se vini, Aleksandër mirë se erdhe në tregun e beqarëve.
Dhe aty filluan ato aludime, si ka mundësi që... Enzojnë e treg. Po, enzojnë e treg. Më pas ajo preferoj të heshte, ka pasur aludime se kë mund tjetë e lidur tjetër, po. Cilën unë nuk preferoj ta përmëndë sepse mund mos tjetë e vërtet, por që dhej më tani, Rodina ishë përkushtuar karierës dhe nuk ka dhe më deklarata se si vazhdojnë jetë e sa private. Po shef punën. Se ke nga të smonë më Rodinën ti, se ti këte i nga të smonë aty ku do, por Rodina ka thënë pra një loj... Rodina ka thënë që do vinë e program dhe do të themë. Do vi të ta them unë një tjetër ekskluzive. Te ne mbajti fjalën, erdhi edhe e sqaroi punën e tij. Pikërisht pra tani mbas kësaj do vi të mbushet dhe gjithë teoria e jetës së saj dhe do e vendos vetë ajo në respektoj. Ne përmbledh pak çiftet e tjera, Loredana dhe Mozik, Stresi dhe Kejser, Rovena Dilo dhe balerini Eltion Merja, rapper Fero dhe modeli Arbenita, shkurtimisht gjithë bashkë. Fero dhe Arbenita, Fero dhe Arbenita që ku dol Fero që nga kuriku nga labeli i On Records u transferuan në Berlin dhe aty pati krizë me Arbenitën. Po gjithsesi ka qenë shumë komplekse marrëdhënia e tyre. Jo e din prindit e saj, jo nuk e din. Sa vjeç janë ata? Fera është 19 vjeç. Edhe Arbenita në ato ujra është. Po mi më kanë kotë shkretë të letë në Tlinë Sardusa, vazhdojnë. Rovena dhe balerini Altion Numera nuk e kanë pranuar asë një publikisht janë bashkë. Që që Rovena, fakti që ju e keni përfshirë këtu, ka preferuar të mos flasë më për jetën për saj private. Por që, edhe nga në tjera nuk e ka thonë. E lëmënjan, edhe lidhjen dhe ndarje nuk e quaj. Shiko, ngesa mohimit është pohim, kështu që... Loredana dhe Mozik, që pas skandali që ndodhi me Loredana për çiftin e Zvicerian që i akuzuan, psuan një gjendje të rëndë psikologjike dhe Mozik detyrohet të vinte këtej dhe u ndan, bëjnë sakunja në rrjetet sociale, por që është shumë një tjetër. Duket gjithkohon sikur kanë kështu komunikime nëpërmjet këtë duhet. Duhet, duhet. I kushtojnë edhe kështu tekste disë një tjetrit. A u Stresi dhe Kejsi? Edhe Stresi, sa po doli nga burgu, Kejsi, cila ndodhet më tani në oqeanin e Kanada, shpalli le të themi ndarjen, por gjithsesi, edhe Stresi dhe Kejsi hedhin disa citate në rrjetet sociale që tregojnë se akoma grisin njëri tjetrin. Po bravo, qoftë asaj, e priti derisa doli për ta lënë. Më pse mos ta presi kur njeriu dashuron? Sa më të lëndë në burg. Po, mirë, kur njeriu dashuron, nuk ka rënë sikur është partneri, brenda ose jashtë, dashuria hyn edhe për këtë hekorave. Më çfarë romantik të mëngjes. Falni mua, Gasmat, edhe e zbukurën pak sa me Roz bisedën. Gaspaja këtë vit me Ira Seferin. Kam pasur një dasmë shumë të bukur, ku mblodhen të gjithë miqtë, edhe ka qenë një dasmë luksoze, edhe që u, domethënë atë natë kur ka ndodhur dasma, të gjitha rrjetet sociale updatonin çdo minutë, erdhi nusja, veshi këtë, erdhi ky, do të themi në ndjekjet. Ishte një nga ato dasma që njerëzit mezi e prisnin. Ama që u kurorzua, le të themi me lajmin e bukur të sillës në jetë të Dardit. Edhe gazja shumë i lumtur, fakti që është bërë baba. Pa diskutim të dy, edhe ira dhe gazja. Njofe kemi këtë këpuna, po, edhe mama është shumë e gëzuar. Blerë Muaremi dhe Afrona Dika. Më në fund u martua Blerë dhe Afrona. Si më në fund? Po kishin shumë vite që ndaho pajtohu, ndaho pajtohu, pajtohu, ndaho. Edhe më në fund, Blerë vendosi që në Shëngjin ta kurorëzonte lidhjen me Afronën dhe ka ndodhur ditën që ka ndodhur tërmeti. Kështu që lodhi gjithë showbizin në Shqipëri dhe në Kosovë dhe shkuan në Shëngjin. Se është një destinacion shumë i bukur në Shëngjin. U mundua ta mbante disi më të thjesht, edhe pse mendonim se Junita Vokshi do të kishte zgjedhur diçka më të madhe, më pompoze sa thjeshtësia që për mendimin tim karakterizoi dasmën e saj. Po, ajo lutje me thjeshtësinë, por nuk u kursye edhe tek mish, në të drejtën. Solta Daku ishte, Elvana Gjata ishte, edhe Elma Dorezi ishin një sër nga miqtë e saj që kanë qenë tek seriali ose mirë, fakti që edhe Besniku ka qenë pjesë e këtij seriali dhe producent, bëri që Jonita ta kalonte pa shumë zhurm dhe pa shumë ojne dhe pa shumë xixa. Donte që siç është treguar deri më tani në karrierën e saj thjesht, donte që të dasmën ta transmetonte tek publiku në një formë të tillë, por impakti që i pati në publik ishte shumë i madh. Dhe i fundit që martua Kresha, shumë bukur e pam. Kresha vishë kështu, pam. U martua Rufen që altabur. Edhe dy goditje, sepse dyshohet që partnera e tij është Azan. Erzina Sheu, Erzina. Erzina, po, është partnera është një vajzë. Ndërkohë, tek romancat kemi patur disa dashuriçka, që sigurisht edhe këto nuk janë konfirmuar 100%, diku konfirmohet ku edhe partneri dhe partnera dalin e kanë dhe thonë po ne jemi bashkë. Ore ata Vazhdojmë. Neve i shofim. Vazhdojmë. Por nëse është e vogël Tirana, u erdhi. Mund jetë e vogël, po. Konfirmon. Tani për këtë fjalën e për Jonita Malishën dhe Romeon. Po. Për Bora Zemani dhe Donaldin, po. Edhe çikë. Dhe Genta me biznesmen, po mund ta eskipim. Po Genta thot vetë Genta me Hyseinin. Ka zier vetë. Genta ka kohë që nuk di çfarë thot. Po gjithsesi. Jo, ajo që konfirmon nuk e dua. Nga muzika, por i ka dhënë prioritet jetës personale. Edhe Bora ka pranuar bashkë me Donaldin, atë janë çift i konfirmuar të dy.
dy pse. Bora më tepër se ka konfirmuar me Donaldin, më tepër kanë pompuar programin që ata bëjnë sesa lidhjen e tyre. Mirë se dy gjëra i dinë ata. Si ta pompojnë lidhjen? Lidhjen e jetojnë, punën e pompojnë. Jo, pra ajo të thonë që ne jemi të lumtur, ne po shkojmë këtu, po shkojmë atje. Ori, jep për një pompim lidhje. Unë kur i kam ngacmuar, çuna si kam pasur tek e dielli kam ngacmuar, nuk ma kanë hedhur poshtë. Për shembull, kur uni kam thënë. Po si po hajnë drum apo ta hedhin poshtë? Ore, mungesa e mohimit janë qytetar, nuk jo. Mungesa e mohimit është pohim. Po çike këto që qytetari nuk Jo. Më jeje goc, nuk mund ta përmendesh ti dhunën. Unë do ta rra burrin nëse më mohon publikisht. Unë, pse vërtet? Se ti je kështu e gjetur unë. Po ne e çaja ti. Ai që të mohon publikisht, ai që të mohon publikisht nuk e meriton dashurinë tënde, Orira Nadia. Ashtu, ja po edhe një drum, çime, ai e ka një sekret. Një dashuri e mohuar në anë nga ana publike është një dashuri e përjetuar shumë fort nga ana private. Vazhdojmë. Ti se nuk e beson këtë gjë. Unë përgjithsisht Ervin nuk flas për dashurinë. Ne, prandaj. Vazhdojmë. Gjithsesi, ka i përmendëm disi, ama ka patur lindje edhe ka patur ngjarje që i ka bër personazhe të njohur në këtë showbizin ton të famshëm, i ka bër prindër për herë të parë, që është ngjarje që shënjon jetën dhe nuk harrohet, sado fëmijë të bësh. Është Almed Abazi dhe Tolgani. Po, aktori i njohur turk, ka lindur vajzën edhe djalin. Ama se më janë bërë goca çuna tani se kanë lindur edhe Fehani. Ëh? Fehani është djalë. I 6 maj në rrjetet sociale ka qenë 22 ditë mbasi lindi dhe fansat u dashurojnë shumë Almedën sepse doli pa grim, e mba mendte dhe një lot që nga gëzimi i madh që kishte. Se zakonisht nxjerr vetëm dorën e mamit dhe të fëmijës, ndërsa Almeda doli vetë. Ajo është i foto që më është emocional. E mbani mend. Këngëtare Linda Alimi, Lindita, me partnerin patjetër se vetëm nuk ishte si e bënte fëmijën, me bashkëshortin Devon Edward, një histori dashurie që ka nisur shumë herë për ta, shumë herë me vështirësitë e veta, po ja ku vjen një lajm i mirë për marrëdhënien e tyre në çift. Ardhja në jetë e një vajze, vajze, mirë. Një fëmijë. Edhe Linda ishte po kemi 35 këtu. Linda ishte tërhequr pak nga skena, u rikthye në këngën magjike pastaj iku sepse nuk arriti dot për hir të vajzës të mos ishte pjesë. Është rikthyer në formë shumë mirë, do të rikthehet sërish në muzikë sepse kanë folur vet. Por që sa ti lëdhin që i ka psi vajzës, se si që ndodhi me këta që nuk e latë të vazhdojnë dhe të shonde deri në fund, do që kur të rritet, të ketë gjithë mundësin që të shpërthej. Goli më i bukur në jetën e futbollistit Granit Xhaka mban emrin Ajana. Është shtatëtor shumë, është përfolur shumë dhe shazania e bashortes së tij, edhe lindja ardhen e jetës së fëmijës, kështu që edhe futbollistët janë gjithmonë në qendër të vëmendjes. Dhe meqense futbollistat janë në qendër të vëmendjes, nuk shkojnë më pak nga qendra e vëmendjes larg dhe moderatore sportive Vilma Masha që vit më deri në fund e mbylli me Vilmën këtë për më deri në fund nuk donë dilet në për intervistë se thanë nuk më është rritur barku. Nuk e provoj dot jam shtatzën. Ama ishte shumë e bukur ta shihe në fushë teksa raportonte me barkun e rrumbullakos me shën të drejtë. E shojmë rall në të paktën në ekranet tona ndodh rall. Nuk mbaj mend asnjë imazh sportiv që Vilma ka zgjedhur që të mos e publikonte domon bashortin jo edhe një herë dorë nuk e kanë zgjedhur në ekran të skafoz. Po kanë jetë vet, pse ta bëj publik? Po mimi tani puna jon. Kjo është se po sensoria jo, çaj bie bëjmë neve. Jo, mua më vjen shumë gjuna. Mi mos të vij gjuna se dori punon në rronë mbretëror. Edhe gazetaria Brunilda Lahe. Edhe Bruna ka sjellë në jetë fëmijën e saj. Kështu që i urojmë. Edhe Bruna, e di çfarë është për Brunën, do ta them. Sa që takoja Brunën, o Bruna i them po kur do ngjeresh Azana? Mam morë tha se ma ke nxi jetën tha. U po shumë vite, po prit do të vi momenti i duhur. Kur takova një herë unë në ambientet e punës së saj, më i thashë ç'shen dash, dash ti kështu. Edhe e dha jo mos i gjesh ata, të lutem ta mos e hap namin, si në mujin e tretë. Kam pritur realisht kur ka muj katër, kur ma thon mua tash ne u e di. Që do thot, goca mos e takoni kaq shpesh Ervinë sa i t'ju vër metrin për çdo centimetër që shtoni. Dgjoj. Bëni si unë. Me që ju thatë që ta mbylli me Vilmën edhe me Brunën, nuk doja ta mbyllja. Jo, me ju vetë. Tani si është e vërteta asaj fotos ju keni publikuar? E bërni për t'i bërë diz dikujt apo e bëni për shef? Dis, ne nuk kemi fare kohë. Ne dis i bëjmë të gjithë atyre që nuk ka patur mundësi të kenë një marrëdhënie kaq të bukur sa ajona. Me këtë ja bëjmë disin. Por në 2020 mund të na ftosh Ervini dhe ndoshta të themi në gjë. Po kujdes, fjala kyç është, fjala kyç është ndoshta. Ervin kur të falenderoj që ishe këtu mëjes. Faleminderit dhe juve të gëzuar 2020. Le ta jesh të mbar, të mbar. Në kokën tuaj. Faleminderit të gjithë. Edhe në kokën tënde.